Kjo është një lloj sëmundje që nuk shkakton dhimbje, por të vret pak e nga pak në këtë pjesë të trupit. Kanceri i stomakut konsiderohet si një nga kancerët më të rrezikshëm, por detaji më i frikshëm i kësaj sëmundje është se rifshehur dhe nuk shfaq asnjë simptom, madje nuk keni as dhimbje. Ata që vuajnë nga kjo sëmundje tregojnë se në fazën e hershme kanë treguar se dhimbja nuk është shenja e parë. Shfaqja më e zakonshme e kancerit stomakut edhe mund të mos ketë asnjë simptom, ka thënë Umut Sarpel, profesor dhe kirurg në New York. Ja disa shenja të cilat nuk duhet të ignoroni dhe që lidhen me kancerin e stomakut: gjak në jashtje ose vjellje, shtimi oreksit me shpejtësi, dhimbje të brendshme, humbje shpejt e peshës, thartire madhe në lukth, marje mendje, diare dhe kapslëk.